Ja do ndjekim sinkron të Zotit Berisha për këtë problem. Lutem. Disa policit vendeve europiane janë stacionuar në Tiranë për të hetuar një skem prej 2.2 miliard euro plaçkitje të qytetarëve europian nga call centra në Shqipëri, si pas të gjitha burimeve janë në nëmbrojtjën e Olsi Ramës, sepse kjo përbën një veprimtari kriminale të denushme, për të cilën në unison mendohet se padrino është Olsi Rama. Tani si mendoni ju, doktori, që thotë e ka këtu këtë mënyrën doktori, digitale? Doktori, ju bashkua... Një sekund, vetëm se do të them diçka, unë nuk dua të mbroj në këtë rast Olsi Ramën, po edhe vendi ku punoj unë këtu, dhe bilje ka zera dhe akoma dhe tani si kur e ka Olsi Rama. Tani ka ndryshuar. Ka ndryshuar tani? Po, tani po thonë që e ka dhe doktori vetë. Tani e ka ngalu doktorit? Po. Po, Olsi Rama e kishë për një kotë gjatë. Po, pra, erdi aksioneri tjetër. Edhe televizionin tonë. Dhe tani si ta marim të i këto doktori? Si e mendoni ju? Se, në kjo se nuk mendoj. Zoti Hoxha. Ylli, të ta them një... Në kjo se s'keni vetëm dhe forë. Shiko, e lëm pjesën se kush është koka. Fakti është që po vinë. Po ta mbanim, po të thoshin që është Edi Rama, do ishte me besushme. Po tani që është Olsi Rama, Olsi Rama dhe Partizani nuk e shpallë do të kampion. Se është drejtori, detyra direkt që edhe... Ku është i regjistruar Olsi Rama është drejtori i klubit Partizani. Po aty duhet të blesh Dukën se Duka është. Po dhe Partizani nuk e shpall dot kampion. Kështu që më mirë bjerë i atit madhit se mban se sa ti bjesh Olsi. Do mirë thoi Edi Rama që kontrollon shtetin se sa është Olsi. Do të thotë se ju keni ndonjë informacion. Po i bjeti kështu. Ne u ndeshëm me pasojat e një fenomeni që kishim një dekadë po zhvilloi në Shqipëri. Dhe pa tjetër që do të përfundonim në të situatë. Por nuk e kisha menduar asë njëherë që Shqipëria do të bëj territor ku policitë e vendeve të bashkimit Europian të kryen një operacione direkte në teren. Nuk di një vend tjetër në këtë situatë që është Europa sot, që policia e një shteti tjetër të kryej veprime në një vend tjetër pa policinë lokale. Pra 25 policë spanjolë. Hynë në teritorin e Shqipërisë, thyen dyert aty në Elbasan, unë mendova se i vajte njëri që është marrë me trafik narkotikësh, dhe ai ka një investim ja 50 milionë euro me sa diun në Turqi. Dhe aty poshtë kishte një objekt, dhe kujtova si shkuan aty. Se duke menduar që vendet e Bashkimit Evropian zakonisht ndjekin paranë. Dhe paranë tyre e të drogave të forta. Jo, ato kishin ardhur për call center. Dhe kjo ishte e pabesueshme, se si mund të vinë 25 trupa spanjolle që rrinë në hotelin më të mirë në qendrën e Tiranës, se kanë qenë një hotel më në qendrën e Tiranës, me mjetet e policisë tyre, me uniformat e tyre, me armatimin e tyre, me pajimet e tyre, dhe të kryejnë veprime policore në territor Shqipërisë, kjo është e padëgjuar. Nuk lejohet. Po si mund të bësh veprime? Kush le ty dalësh matanë të bësh veprime me policinë? Ti do të çosh informacion aty tjetrit, kanë të drejtën edhe kriminali ka të drejtën juridike. Si mundet një polici tjetër të operojë në territor Shqipëri? Kjo është njëra, ne diskutojmë pjesën tjetër tani. Ç'është kjo e kolcën? Kjo ishte e para, e dyta. Pse Shqipëria u kthye në një fush betejë dhe i detyroi policitë e vendit bashkimit evropian të vinin këtu? Sepse pasojat që patën qytetarët e bashkimit evropian nga mashtrimi që po bëjnë nga territori shqiptar, dhe këtë duhet ta themi, nuk e bënin shqiptarët, po bëjnë nga territori shqiptar, sepse themeluesit e këtyre të parët kanë qenë izraelitë. Ose shtetas të ish republikave të bashkimit sovjetik, të cilët u vendosën parë në Shqipëri. Dhe pastaj kjo ushtri. Ushtri sepse aty u futën shqiptarët në lojë, mësuan që aty bëheshin para, që të hapje ti ato pikat, sepse aty do punësoheshin një numër i madh njerëzish, duhet të pagoje policinë, duhet të pagoshe rajonin e policisë më të afërt, ai duhet të pagonte komisariatin më të afërt, e komisariati drejtorin e policisë. Policia e shtetit ka patur dy mënyra për të bërë para në mënyrë të palishme. Një nga call centrat, të cilat nuk ishin një ligj as për të funksionuar as për të ndaluar. Dhe varianti tjetër ishin atë që bënin me lojat e fatit, që me ligj ne i kishim të mbyllura, por që në fakt ato funksionuan gjithande sigurisht me dieni dhe nën kontrollin e policisë. Kështu që edhe në rastin konkret, veprimi që bën trupa spanjolle, unë mendoj që ata bën një deklaratë shtypi për të bërë qefin këtyre tanëve dhe për të lënë këtyre diçka nga operacioni që bën. Në fakt, kjo që ndodhi këtu s'ndodh asku. Nuk mundet një qendë të vitë bëj veprime dhe ti jashtë loje. Po tani këta janë dhe ata synuan të godasin ose të çojnë një mesazh
te pjesarë dhe përfshirë në këtë fenomen, është po ashtu krimi organizuar. Sepse, thashe njerë, kanë kryer mashtrime në shuma të mëdha dhe është një operacion që ushtrin në disa shtete. Por, në Shqipëri, ato nuk shkuan atje ku pretendonin, ose ku mendonin ata. Ku, për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë që, pikërisht, këto lloj biznesës në Shqipëri, në kontrolin e tyre dhe në mbrojtjet e tyre u vun personazhe shumë të rëndësishme. Po, për pa... Shiko, po, mori për këtë punë. Ne nuk e... Përgjithsisht to janë call center-a që operojnë të paregjistruara. Nuk janë të regjistruara. Nuk janë në umbrellën sepse normalisht to duhet të jenë të regjistruara, të licencuara nga autoriteti mbikëqyrjes financiare, sepse ajo që kryen ato është një veprimtari mirëfillëdhase financiare. Por këto janë të pa regjistruara dhe të pa licencuara. Duke qenë tila, ne nuk e dim se sa janë për masat reale të këti fenomeni, se sa të shtrira janë. Por fakti që detyrohet një... Se mos është kjo e porti Durrësit 2 miliarde dhe doktori thot 2 miliarde për këtë erë. Po, 2 miliarde... Se shkon para... Jo, 2 miliarde ishë në gjithë Europën, operacion. Doktori thot, kjo ka rëzorë... Gjithë Europën ishë 2 miliarde. Për te shakas, letë marrë një faktet, do bërë, se dhe mund të... Shiko, mund të spekullon, për themi faktet. Faktet është që policia franceze po vjen këtu. Kur vjen një policia huaj këtu? Kur është bërë një problem? Kur policia vëndit, do të... Problemi është i madh, dhe kur nuk beson që policia vëndit... Policia Gjermane vjen këtu. Policët e vëndit do të kryen këtë gjë. Kur policia Shqipërisë nuk e kryen? Po pse e lanë këta? Një sekund. Kur të ishin vetë brenda këta nuk e linin? Atë mund të mbaroj pak? Pra një policia huaj vjen këtu në dy raste, kur krimi është i për masave të mëdhaja, që është bërë shqetësim për ata. Ndikon vendin e tyre, një, dhe dyta është, kur ata nuk kanë besim ke policia vendit e Shqipërisë. Atëherë, kur nuk kanë besim tek policia Shqipërisë, sepse dy policë lagjes nuk i binden shefave, apo kur policia gjitha në një mënyrë mirë tjetër është implikuar në mbrojtjen e tyre. Dhe me sa i njefti shtetin, në qoftë se është implikuar policia, është implikuar në Shqipëri, nuk ka krime të këtyre për masave, pa DNA-n e autoritetet më të larta të vendit. Dhe unë po them diçka me siguri. Është kjo... pamundur që të ketë një aktivitet kriminal të këtyre për masave, sapo ndikon BN, pa DNA-n e shishit, e policisë dhe strukturave tona. Pra ka pasur DNA. Çështja është, nëse ka DNA, pse nuk ndërhyhet? Dy arsye. Ose je veti përfshirë, ose prej tyre ti përfiton mbështetje në para, apo mbështetje elektorale, mbështetje votash, a nuk u di se çfarë, pra ke përfitime të caktuara, direkte ose indirekte, politike ose monetare. Pra, mbas kësaj ti mund të vësh emrin e kujt duash. Por që bëhet fjalë për një implikim dhe dieni të strukturës së shtetit, të shtetit, kjo është nuk funksionon dot ajo. Patë. Ka fshirë të drejtësisë së reformuar. Kam patur mundësinë ta pyes kryeministrin. Edhe drejtësia e reformuar tani. Prokuroria? Absolutisht. Ylli, kam patur mundësinë ta pyes kryeministrin për këtë fenomen. Për këtë fenomen, para mos gaboj 3 ose 4 vitesh, dhe duke i thënë që do të jemi vend, sepse vinin kolegët nga vende perëndimore dhe vinin dhe kërkonin pikërisht çfarë po ndodh me këtë fenomen në Shqipëri. Dhe gjë që i thosh është që rrezikohemi që një ditë këtu do të kemi policitë e vendeve të Bashkimit Evropian, sepse po vjedhin bleget e qytetarëve europian nga Shqipëria, dhe nuk i vjedhin shqiptarë thjesht. Dhe përgjigjja ishte, nuk mund t'i godasim ato, sepse ato janë sot nga supermarket që punësojnë mbi 15.000 të rinj. Kjo ishte e vërtet, sepse të rinj punësojnë ato. Dhe pagat aty ishin nga më të mira në tregun që ka Shqipëria, aty ishin paga nga më të mira. Por kjo nuk ishte zgjidhje, është një lloj si punësimi i atyre që merreshin me ashashit. Pra ti po më thua që ishe shqetësuar për politikat sociale të rinisë. Po, po, a i thoshe po, këtu, s'kemi këtu shqetësuar. Po, jo, se kanë e përfitim në gjë, po vetëm se po, pra, po, a i përfitimin e njerëzve, edhe portin e Durrësit e bën për të punësuar 12 veta, edhe aktivitetet e paligjshme i bën për të punësuar sa të rinë, pra është janë politika punësimi. Po, e bënte për shkak të qëllimeve sociale. Unë kam një propozim. Për të zbutur problemet sociale në vend. Për të zhdukur papunësi në Shqipëri, një propozim. Lejoj ashashin, drogën, kokainën, çdo gjë në Shqipëri, do të punësohemi të gjithë, punësohemi të gjithë. Nuk e bën dot më, Seramin. Se punëtor tash është ka një Spanjë, era e lejua më shumë se ai ulën vlerën, e prishëm si treg. E ulën vlerën. E ulën vlerën, e çon sa çmimi domates. Megjithë po flasim për papunësinë, më duhet të them diçka. Problemi kryesor i punësisë në Shqipëri është ekonomia shqiptare, është një ekonomi e cila nuk prodhon. Një ekonomi e cila nuk punëson sepse është e gjitha e bazuar mbi pasuritë publike. Është një ekonomi që jeton si parazite për paran publike. Sot, po të duhet, po të jesh inxhinier, do punosh vetëm për kontratat publike ose klientët që punojnë me leje ndërtimi publike. Po të jesh jurist, do punosh po për ta. Po të jesh kimist, do punosh për ta. Ose do punosh për ta të tjerët. Shqipëria nuk lejon
si për marrjen private, nuk lejon biznesin e vogël të lëzoj për tej dhe jashtë tregtis, dhe për këtë arsye ne kemi këtë gjë. Kemi bërë dhe një politik për mua antikomtare të fundit fare, që kemi përzënë gjithë kapitalin e huaj nga Shqipëria, që do ishte një nga investitorët dhe punësusit kryesor. Që kur ka ardhur qeveria socialiste në pushtet, kapitali huaj ka marrë rratin nga Shqipëria. Ka ligur të gjithë investitorët e mdhenj dhe janë zvendësuar me shqiptarë. Dhe kjo lloj ekonomie nuk krijon punësim. Dhe pastaj, në qoftë se ne për të mos kuruar problemin e ekonomisë, mundohemi që papunësin ta kurojmë duke lejuar aktivitete kriminale se na punsojnë rinin, pastaj kjo është dhe shkatërruese. Prandaj ta thash pak më parë që në Durrës, te ky projekt i madh, nuk do pastrohen paratë arabëve, do pastrohen paratë shqiptarëve.